Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulullah. Falendroj Allahun fuqiplot, Allahun e falendroj, kurse përshëndetjet time të përzemërta Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e dërgoj. Fjalë dhe vepra të ndryshme, shpërblimi të së cilëve vepra dhe fjalë është xheneti, ose për të cilët vepra dhe fjalë ti do të shpërblehesh me xhennet. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të cilin e transmeton Jabir bin Abdullah, qëndron në sahih të Imam Buhariut rahimahullahu taala. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala al-jannah. Kush e takon Allahun pra vdes, ka jetuar 40 vjet, 60 vjet, 100 vjet dhe vdes, e takon Allahun pa mos i bër shok Allahut, pra nuk ka dhuruar gjatë ymrit të tij, gjatë jetës së tij dikë tjetër pos Allahut, e takon Allahun, dakhala al-jannah, do të futet në xhennet. Ai cili kalon jetën e tij dhe nuk adhuron dikë tjetër pos Allahut, do të futet në xhennet. Në transmetim tjetër, në sahihin e Imam Muslimit rahimahullahu taala, wa idha ashraka billah wa laqiya Allah dakhala an-nar. Kurse nëse gjatë jetës së tij, gjatë ymrit të tij, adhuron dikë tjetër pos Allahut, pra i bën shirk Allahut, do të futet në xhehenem. Në një transmetim tjetër nga Ebi Musa al-Ash'ari radiallahu anhu, një njeri i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur e ndëgjoi këtë fjalë, tha: ja Rasulullah, edhe nëse vjedh, edhe nëse bën zina? Tha: edhe nëse vjedh, edhe nëse bën zina, nëse jeton jetën e tij pa mos adhuruar dikë tjetër posa Allahut, do të futet në xhennet. Edhe nëse vjedh, edhe nëse bën zina, por zullumin më të madh në këtë botë nuk e bën, pra shirkun, nuk e adhuron dikë tjetër pos Allahut, ky do të futet në xhennet. Në një transmetim tjetër nga Enes bin Malik radiallahu anhu, Muaz bin Jebeli kur ndëgjoi këtë fjalë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i tha: ja Rasulullah, ha tu tregoj njerëzve, a tu e hap këtë haber, këtë lajm të mirë njerëzve? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: jo, tha, që të mos mbështeten në këtë fjalë. Se besimi, imani nuk është vetëm të thuhet me fjalë, por ajo duhet të dëshmohet vepër me praktik. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha që të mos mbështeten njerëzit në këtë fjalë, andaj tha mos ju trego. Ai cili jeton jetën, kush kalon ymrin jetën e tij pa mos adhuruar dikë tjetër pos Allahut, duke u nështruar vetëm Allahut, duke adhuruar vetëm Allahun, duke ju përullur vetëm Allahut, dhe pastaj vdes, dahet për kësaj dynjaje, dhe takon Allahun fuqiplot, ky njeri do tjetë për gjenet live. Allahu neve dhe juve të gjithve në bëf për gjenet live.